Si keni raportin me mjekët? Shumë mirë e kemi. Vizitojeni shpesh apo e lëni për momentet e fundit? Po, morëmi vëmë. Si keni raportet me mjekët? Ora, unë as kam vajtë ndonjëherë te mjeku as. Me mjekët të gjam fare. Vizitojeni shpesh apo e lëni për momentet e fundit? Jo, gjithmonë. Gjithmonë. Faleminderit. U lutem. Kur të mundem vizitojmë, kur kam probleme shkoj vizitojmë. Faleminderit. Kur të mundemi vizitojemi. Faleminderit. Vizitojmë kur kam nevojë. E lini për momentet e fundit, domethën. Si shka ti jo? Me mjekët as kam shku fare, ke mjekët. Nuk vizitojeni fare? Si e gjallë. Po çe kapi, nuk e keni bër? Jo. As kam se bëj, se do të rrain. Po, se mos bëj njëri analizë ashtu si thoti. Po kur smuresh, nuk shkon të bësh vizitë? Jo, absolutisht. Po si ja bën? Ti më shëron vet.